Atëherë, zoti Lida. Është ironi e fatit që zoti Berisha mbrohet me kushtetutë, por është i njëjti person i cili kur është miratuar kushtetuta ka bërë thirrje demokratëve dhe gjithë qytetarëve të mos ta votojnë kushtetutën, madje e ka quajtur kushtetutën pasaportë socialiste. Dhe gjatë qeverisës së tij ka pasur 10 trashkelje kushtetute, siç e dim, edhe me çështjen e detit ku ka pasur vendimmarrje. Pra të mbrohesh për kushtetutën që ke sulmuar, është një ironi, është një ironi e fatit. Edhe Albin Kurti i Kosovës ka bërë një ironi e fatit. Nuk duhet ta lajmërojmë se figurën e Gjilanit e Molisë subjekti i ligjit.